jehon, kthehet zëri mbrapsht, domethënë. Po mua s'më intereson fare. Ç'a thon apo do thon ata që s'duan, apo që më duan të vdekur mua bashkë me ju dhe Partinë Socialiste. U bë kohë që më ngjallin vetëm keqardhje për njerëzit që dëgjojnë, akoma, po më shumë akoma më ngjallin keqardhje për tokën që detyrohet t'i mbaj mbi shtëpinë. Kur shoh bulevardin Çamban, e shoh në keqardhje tokën ku janë shtruar do pllaka. Po, c'est la vie. Jo kam thënë dhe herë tjetër, unë nuk kam më asgjë për t'i provuar vetes time. Kam hequr çdo lloj meraku që ka normalisht njeriu, e kam provuar veten në çdo nivel, qoftë si njeri në arenën politike këtu, qoftë si shqiptar në arenën ndërkombëtare. Këtu jam akoma për të dhënë gjithçka që kam brenda vetes, që bashkë me ju të mos lejoj që Shqipëria të humbas mundësinë e jashtëzakonshme historike, të cilën e kemi krijuar me shumë mund, me shumë durim, po dhe na është krijuar nga rrethanat e reja gjeopolitike të kontinentit për të bërë brenda kësaj dekade vend antar i Bashkimit Evropian. Duan apo s'duan ata që s'duan, ne po bëjmë histori. Shqipëria e sotme është një Shqipëri tjetër nga ajo një dekade më parë. Prandaj është tetë e rëndësishme që të mos e humbim për asnjë çast nga syt këtë të vërtetë. Dhe ne nuk na lejohet të bien pre presionit përditshëm të 700 tenxhereve, po jemi detyruar ta bëjmë historinë deri në fund me antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Prandaj është tetë e rëndësishme po ashtu që të mos e harrojmë për asnjë çast edhe të vërtetën se pa Partinë Socialiste si një skuadër në formë që duhet jetë në formë për çdo ndeshje, si skuadër, me strategji të qartë, me angazhim të madh kolektiv, me disiplinë të fortë në udhëheqjen e vendit, Shqipëria jo që nuk e arrin dot majën për ku po ngjitet hap pas hapi, po mund të kthehet mbrapa sa hapen mbyll syt. Shumica dërmuese shqiptarëve e din shumë mirë këtë. Prandaj na votojnë masivisht, jo se nuk i shohin të metat tona, jo se na i falin, po i gëlltisin gabimet tona, por ama din këtë. Pavarësisht se si e keq lexojnë votën e tyre, gjysmë analfabetët politik të frontit të kundërshtarëve tanë të mosozotshëm.